Për shkak të numrit të madh të infektuarve në Gostivar, u vendos që shkollat e mesme në këtë qytet organizojnë mësimin online në dy javët e para të shtatorit së bashku me Tetovën. Pushteti lokal kërkon që edhe shkollat fillore më një shtator të nisin me mësim nga distanca. Kërkesa ka kë ardhur nga vetë shkollat në mbledhjen e sotme të mbajtur me përfaqësuesit e arsimit pranë komunës së Gostivarit. Astian Snovçe për gjese për në komunën e Gostivarit bën të ditur se të gjithë para përgatitjet janë bërë që pas dy ditësh të nisë vitin i shkollor në cilëndofor. Nësi komun i bëjmë para pregaditjet në përshkolla, bëjmë dezinfektimin e shkollave, pastrimin, investimin kapitale gati në gjdo shkollë, dhe gjëja që mësë shumë ti e duham që nëzën si të kthejë në bankat shkollare. Mirë për duke parë për asyshë se situata u qitsua dhe ne menduam se dhe ta fillojmë së shpejti, por ta sheshojmë se gjendja në Gostivarve më veç është përketsua dhe Komisioni për së mund gjendjit ka na informoj se shkollat në qytetin e Gostivarit e Tetovë, shkollat e mesme, dy aftë më vonë do të fillojnë me prezencë fizike, ndërsa dy aftë e para me mësim online. Ne si komun së në ngele gjithë qeter, vetëm se ta pranojmë, po edhe ne jemi të ti mendimit, bashkarisht me kryetarin edhe me drejtarët e shkollave e kemi diskutuar, që ajo të vazhdoj ashtu, mirë po jemi të mendimit që edhe shkollat fillore, si kërkesë e kemi që të fillojnë dy aftë me mësim online, dhe pas taj shpresojmë të qëtësoj situata me mësim me prezencë fizike, pasi që me virusin delta bartës janë shumë edhe fëmijët të këtë rriturit. Të liruan nga mësimi me prezencë fizike janë zënësit me sëmundje të rralë ose aftësin ndryshe, Fëmijët që kanë familje me sëmundje kronike, me kërkes të prinderve. Këthimi gjithë në në shkollë është një nga tre skenarët që para dy muajve i përgatitin Ministerësimin e Shkencës. Nga da tjetër, në vitin e rimës i mori si është edhe koncept i ri për rastin filo, që u miratua në mas të këti viti. Në fillim do të zbatojt në klasën e parë dhe të katërt. Si pas konceptit, si vjetë duhet të filloj edhe digitalizimi i përkacisht, përdorimi i librave digital, së pari në klasë të katërt dhe për këtë jam ler 10.000 tablet për nëzënsit që vinë nga familjet me rezikë social. Stomp që bërit e ditur se për gostivarin janë darë vetëm 20% në këtyre pajisjeve, si pas sajtë të pamjaftuashme për, për nevoja që ka qyteti me rëthirë. Ministri Arsimit informoj e shkollave dhe ato sh kuon i morën ato pa i se mirë për janë të pakta, normalisht vetëm për rastet sociale, si pas ministrisë që parashë vetëm 20%, edhe ne si komun e dini se kishim dar një pjesë një shumë për tabletat, edhe ne do t'i ndaj, mirë për përsëri nuk është ajo që mund të kompletohen gjithë, pasi që ministria ke vendosur që ato fmitë të cilat kanë kushte më të mira, ato vetë të furnizohen me, me, me tabela. Si pas ligjit, nëzënsit deri në klasë të trejt do të përdojni libra. Ndryshe, nëzënsit e shkolloha e fillore të mesme në mars të viti 2020 ndërprejnë mësimin me prezencë fizike për të kaluar në mësim online. Ministria këtë form të mësimit e e vlerësojt të sukseshme, por nëzënsit, prinderit dhe shoqatet arsimtarve e vlerësuat të dështuar dhe me pasoja për fëmijat.